Bile, kjo është dhe vullneti i kësaj majorance, që edhe prokuroria, edhe organet e drejtësis, pavarësisht se janë të pavarur, nuk kam se ta përkthejnë gjithçka. Kur të vendosi atë firmën e gjyqtarit që ky individ kalon në burg, duhet matet 100 herë, sepse po krijon një dramë e cila sjell pasoja sociale, sjell pasoja te familje, sjell dëm ekonomik, sepse e heq nga puna atë, por nuk heq vetëm atë, heq edhe familjarët që i shkojnë më pas. Pra në këtë pikpamje mendoj që këtu hynë dhe roli dhe misioni dhe i Ministrisë Drejtësisë, që duhet të shikojë edhe një herë që kjo praktikë deri tani ka sjell që ne të kemi një numër rekord të paraburgosurish. Dhe kjo është nonsens. Kesh një numër jashtëzakonisht të madh, sepse është gjëja e thjeshtë që qytetarët ta marrin vesh, që opinioni publik ta marrë vesh që dikush ka kryer një veprë penale dhe ne e dërgojmë në burg. Ka alternativa tjera edhe kodi penal, por edhe duhet krijuar mundësia që këto të shfrytëzohen të gjitha alternativat, që të mos përkthehet gjithçka vetëm në burg, pasi kjo ul edhe imazhin edhe familjes, por nuk është se jep, po ta marrësh edhe në shifra ekonomike, nuk është se ndikon pozitivisht, sepse ato kanë një kosto dhe financiare trajtimi i tyre. E kuptoj, sa kohë keni lënë në dispozicion? Te në ardhshme, për shembull, do ta hidhni pozitivin? Ne jemi në negociata, ka deputet, thash edhe një herë, të cilët janë plotësisht dakord, dhe këtë deputet nuk janë plotësisht dakord sepse i nxit Basha apo Berisha. Këto deputet janë sepse janë një pjesë mirë. Përmendni disa emra nëse? Janë një pjesë mirë, por nuk jam këtu për të bërë diversion tani. Okay. Po ka një pjesë deputetësh të cilët janë deputet terreni, të cilët kontaktojnë me qytetarët, i shikojnë ato familjarë të cilët pavarësisht veprës penale janë në këtë gjendje. Dhe nxitja e tyre është që nuk bëhet politik me këto të cilët janë dënuar, është një diçka që nuk është normale. Të bësh politik me atë që i është hequr e drejta e lirisë dhe të mendosh se po fiton disa vota më shumë, e kundërta është e vërtetë. Kjo që besoj në sensibilitetin e këtyre grupë deputetëve, që do i bashkangjiten votat dhe do ketë një votë e cila të jetë një votë ashtu siç e tha me drejtë ministri, 90 dhe më shumë, pse jo? Të njëjtën për shembull do të hidhet për votim? Po shikojmë, sot është e hënë, kështu që kemi ende ditë që mund të sigurohet kjo gjëja dhe të kemi një numër që të miratohet amnistia. Unë jam i bindur personalisht, besoj që duhet kaloj dhe do kaloj. Nëse s'kalon, pasaj nuk është në një gjë për të shqetësuar. Jeni duke negociuar të gjithë, apo është njëri që po negocion me të gjithë? Si e keni përcaktuar? Jo, nuk është se kemi punën tuaj, nuk është se kemi një fushat sensibilizuese të deputetëve. Secili deputet ka misionin dhe rolin e tij, por nuk është se kemi marrë detyrë në kërkim të deputetëve. Pasi kemi agjend dhe detyra tjera më të rëndësishme ndoshta dhe se amnistia. E kuptova. Pa arritur ende tek gjërat e tjera të rëndësishme që keni në përditshmërinë tuaj, në funksion të punës tuaj, doja t'ju pyesja edhe për diçka tjetër, sepse ka patur një reagim sot nga Partia e Lirisë. Të njëjtën në fakt në parlament u votua edhe ligji për zonat e mbrojtura dhe sot Partia e Lirisë i bëri thirrje presidentit të Republikës së mos e dekretonte atë, pasi sipas kësaj partie ky është një ligj i juaj klientelist që në fakt synon të shkatrojë zonat e mbrojtura, sepse sipas Partisë së Lirisë në to do të lejohet ndërtimi i resorteve, hoteleve e tjera me radhë. Keni një reagim? Po, kemi një reagim. Nëse deputetët Partisë Lirisë apo deputetët e tjerë të spektrit politik atakojnë projekt ligjes, sepse në të gjitha rastet opozita nuk është dakord me projekt ligjet që paraqit majoranca. Kanë të drejtat e tyre, jo t'i bëjnë thirrje presidentit, por të vinë ajo që thash edhe më parë, të vinë në komision, të bindin opinionin publik se çfarë është kjo gjëja që po kalon në komision dhe pasi të krijohet kjo bindje të ketë një sensibilitet tek opinioni. Në fakt edhe kur mungon kjo gjëja që nuk realizohet sepse në fund fare është kartona ato të që vendosin sepse kjo majorancë ndaj është votuar për të ndërmarrë reforma dhe ligje që i shërben interesit kombëtar, dhe unë mendoj që këtë gjë është konkretizuar dhe tek numri i madh i turistëve që kanë ardhur në Shqipëri, 10 milionë. Dhe mendon kjo opozit që ne po krijojmë, po prishim zonat e mbrojtura që të ulim numrin e turistëve, e kundërta është e vërtetë, që këto zona të bëhen më atraktive, këto zona të jenë eficiente, këto zona t'ju shërbejnë, pse jo edhe grupit turistik, që Shqipëria të jetë tamam në bumin e madh turistik. Opozita ka drejtën e saj ta kontestoj publikisht, po ta kontestoj dhe ligjërisht. Ti drejtohet gjykatës për kace dhe këtë ligj ti themi atëherë majoranca do ketë qëndrimin e vet nëse ky ligj vjen. Gjykatës kushtetuese e keni fjalën.
Po në këtë rast, gjykatat shqiptare po gjykata kushtetuese ende pa folur për çështjen Butrinti, se tani ka marrë në analizë dhe raportin e UNESCO-s, ende pa u shprehur gjykata kushtetuese në Butrint, janë parë të bëhen ndërtime aty, janë parë fadroma, janë parë. Tani nuk e di kush i ka parë këto fadroma, me dronë janë pamjet që tregojnë. Po leta, ndoshta jam, nuk e kam parë këtë pjesën e fadromave. Por, nëse ne humbasim edhe të drejtën për të drejtuar në gjykatat shqiptare, kemi sërish të drejta për të drejtuar në gjykatat ndërkombëtare. E kuptoj. Zoti Qefalia, ju